Në fleshin informativ në ekranin ton, Arseni, jemi duke ndjekur një informacion për ndalimin e një shtetasi rus, i shumë kërkuar nga drejtësia gjermane për trafikim të lëndëve narkotike, bëhet fjalë për Denis Borisov. Ne kemi edhe pamje të arrestimit të tij, për çfarë operacioni bëhet fjalë, për çfarë akuzash që ngrihen ndaj këtij shtetasi, është një operacion në fakt i cili është finalizuar nga Drejtoria Vendore e Durrësit. Në fakt, ka prej disa kohësh që ka një shtim të kontroleve në kufi, por e hetimet për lëndët narkotike. Është një operacion i përfunduar vetëm pak më parë në policinë e qarkut Durrës. Informacionet janë të rezervuara. Në lidhet në vim, ne do të kemi më tepër detaje, por është ndaluar një shtetas i cili është dyshuar në veprimtarinë kriminale të narkotrafikut dhe pritet që me dëshmitë e tij, por edhe me provat e mbledhura nga ky institucion, por edhe me informacionet shkëmbyera me partnerët të zbardhet arsyeja e arrestimit, çfarë është sekuestruar në kushtet e flagrancës dhe cili ka qenë aktiviteti i tij shtrirë në kohë në territorin shqiptar.